Tragjedia e Macbethi duhet të presë edhe 2 javë për të ngjitur në skenën e teatrit kombëtar. Premiera absolute shtyhet më 9 mars duke pezulluar në këtë mënyrë aktivitetin në teatr. Emocione, stresi, si do dalin, si do ecin, pastaj kënaqësia, një gjë që po lind edhe pak nga pak gjithë copat që janë shpërndar në përcepa, në përqosha fillojnë mblidhen pak nga pak. Është në të njëjtën kohë ajo kënaqësia e hidhur e dashur përzier me frikë që shoqëron krijimin. Nuk është era e parë që Macbethi shtyhet nga një kalendar artistik në teatrin. Premiera ishte parashikuar në shkurt të 2017-s. Arsyeja? Arsyeja shëndetësore. Domethënë, kjo koha e dimrit, ishte ajo koha tamam që domethënë para 3 javësh që filluan virozat e tjerë etj, i shtrin aktorët njëri mas tjetrit, edhe kështu që nuk mund të sakrifikoj ai. Im Zot, por si janë të pavdekshëm nga në... Aktorët protagonist Luli Bitri dhe Indri Çobani i ngjetëm shëndoshe mirë në skenë, tek përpiqen si Macbethi dhe Lady Macbeth të gjejnë telat e njëri tjetrit. E vendosën së fondin në një vendje, një rrethane ku të gjithë janë vrasës edhe të gjithë viktimat pranojnë që të vriten. Në rolet të tjera interpretojnë Arben Derhemi, Laert Vasili, Neritan Liçaj, Gino Musolari. Nuk është e lehtë për Kapexhiun të bëjë bashkë një trup personazhesh, kur vrasja vërtitet si një instinkt i lindur. Tragjedia e tij e një njeriu që pa pritur gabon. Macbethi është tragjedi e pasioneve të forta, me mesazhe të rëndësishme për kohën që jetojmë. Do të thonë, është një shfaqje që nuk pretendon që të bëjë thotë gjëra të mëdha edhe të jashtëzakonshme. Thjesht një fjalë e qartë e kthjellët në vesh. Skena shqiptare ka një traditë me dramaturgjinë e Shakespeare-it, me Othellon, Hamletin, Ëndra e një nate vere, Nata e 12 e të tjera. Por ky produksion i Macbethit vjen si një sfidë e një të riu që në kurrikulën e tij si regjisor ka vetëm një shfaqje teatrale.